Në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, vizituam xhaminë e re në qendër të Shtojit, ku patëm nderin të bisedojmë me imamin Emil Kallaba. Ai na tregoi se kjo xhami, që është mbushur me besimtarë gjatë Ramazanit dhe jashtë tij, ka qenë një nevojë e madhe për këtë zonë. Xhamia ofron një hapësirë të shenjtë dhe të qartë për besimtarët, duke u bërë një pikë grumbullimi për të gjithë ata që duan të rrisin besimin dhe të ndjekin rrugën e drejtë. Gjatë Ramazanit, xhamia organizon teravi, një aktivitet shumë i rëndësishëm për komunitetin. Këtu mbahen gjithashtu ligjërata fetare dhe mësime për fëmijët, duke kontribuar në edukimin dhe rritjen shpirtërore të brezit të ri. Kjo xhami është më shumë se një vend për lutje, ajo është një qendër e gjallë komunitetit, ku forcohet lidhja mes besimtarëve dhe ruhet dhe kultivohet tradita e dija islame. Bismillahirrahmanirrahim. Ne si xhemat i Shtojit apo si xhamia e Shtojit kemi pasur nevojë të madhe për një xhami, një vend falje, lartësimit të Zotit dhe xhamia e Shtojit i ka plotësu kushtet dhe i ka plotësu nevojat e këtij vendit, këtij populli këtu. Funksioni i kësaj xhamie elhamdulillah domethënë u bante në 2 vite cila si funksionon, kurse po arrim tek viti i parë i solemnitetit të saj të hapjes. Xhami si xhami funksionon si xhami e qytetit, njëra nga tetë xhamiet e qytetit. Dhe në këtë xhami, fal Zotit, ne falim qysh nga fillimi i saj pesë vakt namaz, domethënë jemi pesë vakt namaz dhe kemi aktivitete ndryshme, siç janë, për shembull, aktiviteti për mu më i rëndësishëm është mektebi, domethënë mësim besimi me fëmijët tanë, me të cilët ne merremi më së shumtit edhe japim kontributin më të madh që të arrijmë që gjeneratat tona të kenë një farë edukimit të drejtë, edukimin e fesë, për arsye se feja dhe kombi arrin identitetin e tij. Kjo xhami, siç thash, ishte një nevojë e madhe edhe një kërkesë e madhe e besimtarëve të vendas, të Ulqinit dhe atyre të cilët vinë musafir në Ulqin. Sidomos gjatë sezonit turistik, por edhe gjatë Ramazanit, për arsye se ne në Ulqin, siç e dim, është një vend me tradite të mëdha dhe e dim mirë se teravit apo xhamit tona janë të mbushura me plot xhemat dhe frekuenca e xhamative në Ramazan është më e madhe normalisht. Por kjo xhami i mbush nevojat për arsye se kemi, domethënë, parkingun e madh, kemi, domethënë, vend falje të madhe dhe nuk ka kallëbëk apo ngushtë të madhe dhe për atë arsye normalisht se njerëzit i largohen një farë se i kallëbëllëkut dhe vinë një rehati siç ne kemi këtu dhe për atë arsye ne kemi njerëz që janë vendas tonë dhe kemi njerëz të cilët vinë posaç, se ne kemi edhe një posaçëri të madhe në Ulqin, si ka xhamatit tonë si i vizitojnë xhamiet dhe çdo herë ne kemi alhamdulillah vizitor të ndryshëm të ri, po alhamdulillah, domethënë, në këtë xhami kemi frekuencë të madhe që e lusim Allahun që të ketë edhe më tepër, inshallah. Çfarë këshillash do ju jepnit besimtarëve për të kaluar këtë muaj sa më shpirtërisht të frytshëm? Ne alhamdulillah mundohemi që besimtarët tanë, xhamatit tonë, vëllezërit, motrat tonë t'i këshillojmë përmes ligjëratave të xhumas javore dhe ashtu ligjëratave siç e kemi gjatë muajit të Ramazanit për çdo natë, duke kujtuar minimum nga një këshill, nga një mesazh nga profeti alayhi salatu wassalam, nga një këshill nga Kur'ani famlart, po këshilla më e madhe do të jetë që ne këtë muaj të kalojmë me familje tona, që të kalojmë më shumë se kemi nevojë që koha e jonë të përpilohet sa më shumë me familje, që të kemi mirësitë e familjes me vete, sepse Ramazani është muaji i agjërimit, muaji i Kur'anit, muaji i ndryshimit, muaji i mbledhjes, domethënë muaji me familje dhe muaji i bamirësisë, ku bamirësia nuk është vetëm se vetëm një të holl, një pasuri, po është bamirësia dhe një fjalë e bukur, fjalë e mirë, që ne ta përqafojmë dikën me fjalë të bukura, me vepra të mira, dhe këshilla më e madhe do të ishte që ky muaj i Ramazanit të kalojë në lutje sa më të mëdhaja ndaj krijuesit të gjithësisë, sunduesit të zemrave dhe shpirtërave tonë. Normalisht se po, alhamdulillah. Domethënë, ne kemi fokusin më të madh, normalisht e kemi fokusin tek çdo njeri, tek çdo gjenerat, po fokusi më i madh është te gjenerata e reja, domethënë me këtë blit tan, për arsye fëmijët tan, për arsye si në mektepin tonë ne kemi të regjistruar mbi 80 fëmijë, që nga ato janë të rregull nga 50 deri 60 fëmijë, në dy gjuhë, në disa në levele, domethënë në disa grad. Por që është më rëndësishme, kur ne kemi namazin e xhumas, namazin e javor, Apo kemi namazet e teravisë, shumicën e rasteve ne kemi fëmijë. Domethënë kjo është mbresëlënëse për ne, për arsye se në një vend ku nuk kemi shumë njerëz në, domethënë të cilët banojnë edhe jashtë domethënë sezonit turistik, edhe është gjë e mirë për arsye se ne duhet njerëzve mi ofru mi ofru atë domethënë dinin, fenë, edhe sidomos gjeneratave të reja. Dhe elhamdulillah ne kemi gjenerata të reja të cilët kanë fillu mu fal, të cilët përpara nuk u falnin. Përpara nuk agjëronin, tani agjërojnë, vizitojnë xhaminë, janë rreth xhamisë dhe shoqërisë me xhaminë. Xhamia kurrë nuk do të rrethojë me shoqëri të keqe, po gjithmonë do të rrethojë me shoqëri të mirë, të ndershme, të sinqertë, të, të bukur dhe për për gjëra të të bukura. Xhamia në qendrën e Shtojit është një shembull i shkëlqyer se si një vend i shenjtë mund të shërbejë si shtyllë për forcimin e besimit dhe edukimit të brezave të rinj.